Po, i informo të anë në shërbime në zjarëfikës dhe shpëtimi të morë në ura 23.49. Do me thonë në 11.49 minuta. Me njëherë ekipet kanë reagu, unë kanë njëftu prej kolegët e mi prej punës, që kanë do dhe i rast edhe dyshojë se ka njërës mrena. Kom kontaktu ekipet në ura 12.4 minuta, ekipet e porat të zjarëfikës dhe shpëtimi të nga në vendin e nxarjes. Sa ora kanë qenë? 12.4 minuta. 4 minuta, do reagimi i tyre ka qenë 15 minuta në liçenin e Badovcit. Dhe si ka qenë situata aty, Zojgaçi? Po tash, sekuencat e para aty unë nuk jam kanë, më njerë jam shku edhe unë së bashku me drejturin Lëvizin Fushtisa, drejturin për siguri dhe emergjensa, kur kemi shku aty e kemi po. Po në posë të informacione dhe veprimeve që i kanë ndërmorë shërbimin, zjarëfikës dhe shpëtimin, e kam po që ka shenja që automjeti me të vërtejt ka rënë në licencë, sepse kështë e pjesë të veturës që këshin bitë, dere sa ka rënë në licencë. Kam po hullumtimin e terenit aty në përmolje, mos në njënë, për shemëll që është dëshu që gjatë goditjeve ka dollë nga automjeti dhe ka rënë në malja aty. Dhe kam fillu me një grupë të peshkatarve që ishin me bork aty, për të hullumtu ose të evidentu se po kë vendodhjen e veturës ku karon e lishen. Kër kemi shku aty, e kemi po gjitha që aty veprime, sigurisht në gjatë në dërku është kërku me njerë, edhe është kërku edhe me njerë që të aktivizuat FSK-ja, pra ekipet për kërkim shpetim në ujraj, si të mos atat zhytjes, sepse vetura nuk do ke ishte tërseshte funduse në uj. Dhe e zbuluat me njëherë që vetura kishtë e rënë, pra ishte në thëllësi? Po, është kuptua me njëherë? Po, është kuptu kër kanë hullumtu se boshku me ekipin e peshkatarve që e kishim borkën aty, sepse na e kishim edhe borkën të unë, po nuk ishte nevejshme motel shuhët në ujë aty, sepse është frizueja e jo, dhe është vrejt, është kop me krejpa të ndryshëm, është u kop vetura që ishte fundusën aty. Kemi tentu disa herë me tërheq, po aty nuk ishin adekuate, sepse ankorimi i saj, ose lidhja e saj, u dufke të jetë e furt edhe në vene adekuate, ku nuk lëshuhët, ma kur tërheq. Erdhë me pas FSK-ja pra që të ndërhynte në këtë rast, apo jo? Po, erdhë FSK-ja, sepse ata janë ekipa profesionale për kërkim shëtim në ujra, qëfshin aty si përfatsure, qëfshin aty në thëllësi, sepse vetura ishte e fundusën në 4-5 metra thëllësi dhe me njerë fillun kërkimin. Fatkecisht, aty nuk ishte modë bëjnë me shpetim, po ishte gjysë misioni i tyne dhe i juni i zjarëfikës dhe shpetimit, pra ishte vetëm misioni kërkimit, modë nuk ishte të bëjnë me shpetim. Dhe përsa ko arritën FSK-ja që ti nxjerrin trupat? Jo, ajo vrejtja dhe qasja, mo tash e keshëm pikën kontaktuse, pra vetura ku është, ku ishte, mo e keshëm të saktësume ku është. Pra orientimin, drejt veturës, nuk ishëm mo nevoj me hup ku për me kërku. Por kuha së përso pënzirët, nuk ishëm mo shumë e rëndësishme. Jo, ideja është pra viktimat, për si gjetën. Po, viktimat, nuk ishëm mo e rëndësishme ishte se pare të bëhet hullumtimi, se sa persona janë, se fillimisht ne kemi pas informatën që janë 4. Kër kanë hy zhytësat e FSK-së, se kanë vrejt që janë 3. Tash, u dufke me bo hullumtimin edhe kontrolimin e perimetrit, ko gjatë largë veturës për me po mësë është edhe 4. Masë ne kemi marë informatën që saksisht janë kanë vetëm 3. Ta një zirëja ka qenë për një kushë shumë të shkurt. Nuk ishte ajo mo problem. Vetëm se 2 prej tyne kanë qenë të dollën jashtë veturit, 2 trupat e pajit, kanë qenë në tukë, në nujës, sigurisht. Në shtratin e liçenit, apo? Po, kanë qenë në nujë, në tukë, ofër veturës, dërsa njënë i prej tyre kështë mbet, gjysë me trupit kështë mbet në brenda, sepse kështë në zonë vetura. Aton e kanë ankoru zhytësat e FSK-s, pjestor të FSK-s, e kanë ankoru mirë, aton, ne e kemi tërheq me kamion të zjarëfikës. Dhe a ka qenë një për rrasë më të rënda ku keni intervinuar, Zojgaçi? Jo, kjo ka qenë një ndër rrostet më të rrënda, sepse në rrostet rrënda kina pëthujse zhdo vetë edhe më vjen kesh edhe shprej shumë keshore dhe kur morën pjesë në këse rrostet, sepse jam të i për rrënda edhe pësishikish. Dhe si është
proceduralisht ajo faza pra kur nxirrën trupa, si cili është roli i zjarfikësve aty më pas? Roli i zjarfikësve është në këtë rastin që i kemi pas, ne ju kemi ndihmuar FSK-s trupave mi ofru ofër bregut të lumit, sigurisht.